Tani s'ke më nevojë t'i mbash lekët në qese. Ja se për çfarë ka nevojë një biznes. Depozito para në ATM 24 orë të ditës, 7 ditë të javës. Dhe Tirana Bank e bën të mundur përmes shërbimit të ri ATM Business Cash In. Pas aplikimit, çdo biznes pajiset me një kartë të personalizuar, e cila lejon depozitimin e fondeve në mënyrë të sigurt dhe efikase. Kartëmonedhat sigurisht që nuk ka nevojë të renditen, pasi ATM-ja i përpunon automatikisht deri në 500 kartëmonedha njëherësh. Ky shërbim ofrohet vetëm në monedhat lek dhe euro dhe karta e depozitimit mund të lidhet me dy llogari rrjedhëse të biznesit. Kështu, duke rritur efikasitetin dhe sigurinë në menaxhimin e parasë për bizneset. Ja se si ATM Business Cash In nga Tirana Bank po ndihmon bizneset të përmirësojnë menaxhimin e parasë duke ofruar një zgjidhje të thjeshtë, të sigurt dhe të aksesueshme. ATM tani ndodhet në TEG, QTU, degën në rrugën e Kavajës, degën në Elbasan, Rinas dhe në Green Coast.